Tirana është bërë qyteti pabanueshëm, ambientalisti Sazan Guri zbulon zgjidhjen për ndotjen e ajrit. Ndotja e ajrit është një rrezik i madh për shëndetin e njerëzve, kafshëve, bimëve, por edhe mjedisin ne fatkeqësisht e injorojmë. Ambientalisti Sazan Guri në një intervistë televizive shprehur se Tirana është qyteti pabanueshëm, duke theksuar se ka dëndësinë më të madhe se në Hong Kong. Mes të tjerave ai theksoi se Tirana duhet të ketë ventilator dhe korridor ekologjik. Tirana për mua është qyteti pabanueshëm sepse ka dëndësinë më të madhe se Hong Kongu. Tirana nuk ka gjelbërimin e duhur. Kam të drejtën për të jetuar shëndetshëm. Unë dua që Tirana të ketë ventilator ekologjik, të ketë korridor ekologjik, të ketë kondicioner natyror. Tirana nuk e ka këtë gjë. Në studimet tona janë përcaktuar korridoret ekologjike, janë përcaktuar sheshet ku do të ishin oaze ekologjike, ka thënë ai.